mas vdekjes ti mbetet pasuri nga personi që ka vdek dhe të trashëgojnë të gjallët. Por, gjithmonë konflikti në çështjet të pasurisë, në ndarjet të pasurisë është varësisht se njerëzit përreth të gjallit, më falni, njerëzit përreth të vdekurit, cili ka të drejtë më shumë të bëjë një gjë të tillë, cili ka të drejtë më tepër që ta marrë atë pasuri, ta përvetësoj, ta trashëgoj, dhe në këtë rast, akoma, lidhjet horizontale që ekzistojnë në familje, pra vëllezrit, motra, eventualisht agjallarët, e mund ndodhë prindi e gjyshi i të vdekurit, pretendojnë më shumë hise në pasurinë e të vdekurit të tyre se sa gruaja, bashkëshortja e të vdekurit dhe trashëgimtarët fëmijët e tyre. Aq më tepër pra, nëse dikush vdes dhe nuk le fëmijë pas vete, e lën vetëm bashkëshortën, që imagjino i respektuar teleshikues, në atë rast gruaja e një burri që ka vdekur, e cila nuk ka fëmijë, trashëgon hiç më pak se një çerek të tër pasurisë e tij. Pra nëse pasuria e tij ka vlerën e 100.000 eurove, ajo do të trashëgonte 25.000 euro, ndërsa 75.000 të tjera do të ndaheshin tek njerëzit tjerë të afërm, duke përfshi këtu prindrit e në rast të mungesë së fëmijëve mund të ishin edhe vëllezërit trashëgimtar të atij personi. Ndërkaq, nëse personi lën pasardhës fëmijë, vajzë apo djalë, e të mos flasim nëse ata do të mund të ishin edhe në numër tjetër, pra 2-3. Të gjithë ata do të trashëgonin tër pasurinë e mbetur pas një të tetës në atë rast, që do ta merrte gruaja, sepse gruaja nëse ka fëmijë, merr çerekun e çerekut. Pra 1/8, nëse është grua që ka fëmijë të trashëgimtarit. Nëse nuk ka trashëgimtar i fëmijë, ajo pra merr 1/4. Kështu është rregulli islam dhe kjo është e drejta e përcaktuar me Kur'an, që nuk është rezultati ndonjë mendimi dietarëve caktuar apo të mëdhëbit të caktuar, por kjo është çështje e prerë dhe askush nuk mendon ndryshe. Po ashtu, prindja apo prindërit e të vdekurit, nëse do të ishin gjallë, do të trashëgonin nga i biri i tyre, nga i vdekuri i tyre 1/6, pastaj pjesa tjetër do të mbetej, do të trashëgohej prej fëmijëve. Pra nëse do të ishte vetëm një vajzë, ka tretman pak më të veçantë, nëse do të ishin dy vajza e më tepër, të mos lasim nëse është një djalë të paktën, atër gjërat ndryshojnë krejtësisht.